Rreth 30.000 biznese, pjesë e profesioneve të lira janë surprizuar këtë muaj nga administrata tatimore, lidhur me këstin e parë që duhet të parapaguajnë për efekt të ligjit të ri. Bëhet fjalë për ligjin e tatimit mbi të ardhurat që detyron bizneset të paguajnë 15% dhe 23% tatim mbi fitimin. Kosti i parë i cili për llogaritet automatikisht nga sistemi dhe merr për referencë xhiron e vitit 2023, ka rezultuar për shumë prej tyre në shifra të papërballueshme. Në këto kushte, kontabilistët janë të mendimit se në këtë vit të parë të aplikimit të taksimit progresiv për ta, të ketë një skem ndryshe për llogaritëse. Duhet të kemi parasysh një fakt, që vitin e parshëm, shumë biznese nuk kanë bërë të profesion, nuk kanë bërë kujdes për shpenzimet, sepse ka qenë tatimi zero. Dhe kryesisht kanë bërë kujdes për deklaruar të ardhurat e tyre sakt, ashtu siç duhet, ndërsa për shpenzimet mund të ketë patur dhe ka patur neglizhencë. Dhe si pasoj, fitimi vitit në parshëm mund të ketë qenë, nëse marrin sot, dhe shumë më i madh se çfarë mund të jetë faktikisht. Për mendimin tim duhet të ishte të paktën në vitin e parë duhet të ishte ndryshe. Në sesin që merret konsiderat fakti që vitin e parshëm tatimi ishte zero, nuk është bërë shumë kujdes për shpenzimet dhe të shikohet 6 muaj i parë si ka ecur biznesi dhe mbi këtë bazë të bëhet një përllogari. Burime zyrtare nga administrata tatimore konfirmojnë se për ato subjekte që kanë pikpyetje lidhur me përllogaritjen e këstit, do t'u jepet mundësia që të rishikojnë këstet pasardhëse në drejtoritë rajonale ku ata ushtrojnë aktivitetin. Por ndërkohë biznesi është gjendur i papërgatitur për këtë skem të rekalkulimi. Efekti që pritet të ketë në treg ligji i ri do të jetë rritja e tarifave të shërbimit dhe gjetja e shtigjeve të reja për evazion. Tani zgjedhja është o do ulin atë marsh fitimi, të themi që praktikisht nuk është fitim, është një ardhur, do të them nga biznesi tyre që është modest në shumë rasteve, ose do rrisin tarifat, një nga dyja. Kjo varet se sa do ndikojë kjo në fitimet e tyre. Dhe unë mendoj që do jetë në të dyja drejtimet. Dhe do ullet marzhi fitimit e tyre dhe do rriten tarifa në një masë, që të ruhet paka shumë një ullje e pranushme, po do ullet. Partia Demokratike ka ankimuar në gjykatën kushtetuese ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Vetë bizneset, pjesë e profesioneve të lira thonë se edhe ata do t'i drejtohen në ditët në vazhdim gjykatës kushtetuese.